Sekretari Amerikan I Shtetit, Antony Blinken, tha në Bruksel se është koha që aleatët e NATO-s të vënë në jetë premtimin aleancës se ata shkuan në Afganistan së bashku dhe do të largohen së bashku. I'm here to work closely with Unë jam këtu për të punuar ngushtë me aleatët tanë, me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, mbi parimin që kemi vendosur që nga fillimi kemi shkuar së bashku, jemi stërvitur së bashku dhe do të dalim së bashku, tha zoti Blinken në një deklaratë në selinë e NATO-s. Në Afganistan ndodhen 2500 trupa amerikane, por atje ka gjithashtu edhe rreth 7000 forca jo amerikane, kryesisht nga vendet të NATO-s, si edhe nga Australia, Zelanda e Re dhe Gjorgjia, të cilat ende kanë mbështetjen ajrore amerikane, si dhe bazohen tek forcat e Shteteve të Bashkuara për sa I përket planifikimit dhe drejtimit në misionin e tyre trajnues. Ne do të punojmë shumë ngushtë së bashku gjatë muajve në vazhdim për një tërheqje të sigurt me synime të qarta dhe të bashkërenduar të forcave tona nga Afganistani, tha zoti Blinken. Great to see you here again. You Sekretari përgjithshëm I NATO-s Jens Stoltenberg tha se mirëpriste koordinimin për këtë çështje. Ne e mirëpresim këtë mundësi për të koordinuar dhe konsultuar ngushtë me të gjithë aleatët tanë, ndërkohë që jemi dakord lidhur me praninë tonë të ardhshme në Afganistan. Kështu që unë pres të diskutoj me ju si dhe me ministrat e jashtëm dhe të mbrojtjes gjatë ditës së sotme, tha shefi I NATO-s. Ministrat e jashtëm dhe të mbrojtjes të NATO-s po diskutojnë ndërkaq planet e tyre përmes videokonferencës. Një diplomat I lartë I NATO-s I tha agjencisë së lajmeve Reuters se asnjë aleat nuk pritet të kundërshtojë njoftimin zyrtar që do të bëjë sonte presidenti Joe Biden për një tërheqje të plotë të trupave amerikane deri më 11 shtator.